Kurse Energji sot për më shumë dritë nesër është projekti në kuadër të cilit 800 shkolla në Shqipëri do të prezantojnë ide inovative për këtë mision të shkollave të shekullit të 21. Projekti synon të kurse energji në mjediset e shkollës. Këtë program arsimit të zbatuar nga British Council, ambasadori britanik në vendin ton Duncan Norman, e cileson si nxitës e mendimit kritik tek nxënësit. So it's brilliant to be here in Elbasan. Jam shumë i lumtur që jam këtu për të parë të gjithë mundin dhe krijimtarinë që këta nxënës kanë vënë në projektet e tyre si pjesë e programit Shkollat e Shekullit 21. Ne jemi duke punuar për të krijuar një mjedis arsimor më tërheqës për fëmijët, i cili zhvillon aftësitë e tyre të menduarit kritik dhe zgjidhjen e problemeve. Po punojmë së bashku sepse këto janë aftësitë që duhet të kenë si fëmijët në Mbretërinë e Bashkuar, ashtu edhe në Shqipëri. Nga shkolla Qamil Guranjaku në Elbasan, ku po implementohet ky projekt, ministri i arsimit Evis Kushi tha se është një mundësi për të integruar më vonë në tregun e punës. Shkollat e shekullit 21 është një projekt ambicios i British Council për t'i aftësuar nxënësit me aftësi që lidhen me digitalizimin, por gjithashtu që i bën ata nesër edhe më konkurent në tregun e punës. Pra i hap atyre perspektiva të reja për tregun e punës. Nxënësit kanë përdorur inovacione teknologjike si mikrobit për të dhënë mesazhe dhe sinjale mbi mirëpërdorimin e energjisë elektrike në shkolla.